Para se të filloj me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni sipër ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vuani nga pagjumësia, ja lëngu çuditëbërës që u vendos në gjumë për 30 sekonda. Zakonisht ne nuk vlerësojmë rëndësinë e gjumit të mirë për shëndetin tonë. Ekspertët rekomandojnë që të rriturit të flenë 7 deri në 9 orë gjumë çdo natë. Shumë pak ose shumë gjumë shoqërohet me një rrezik të shtuar të depresionit, diabetit, sëmundjeve të zemrës, madje dhe humbjen e jetës në mënyrë të parakoshme. Por nëse e keni të vështirë të bini në gjumë herët për shkak të kushteve të ndryshme si stresi dhe zakoni, ja 5 pijet që rekomandohen për një cilësi të mirë të gjumit, në mënyrë natyrale do ju ofrojnë një zgjidhje shumë të mirë kundër këtij problemi. Sipas Del Schutz, do të rëndisim disa nga pijet më të mira të cilat duhet i përfshini në dietën tuaj për një gjumë cilësor. Në krye të listës qëndron lëngu i qershive. Përmbajtja e tripofanit në qershi besohet të jetë një nga arsyet pse këto fruta ndihmojnë me gjumin. Tripofani është një aminoacid, një pararendës i hormonit të melatoninës, i cili rregullon kur na zë gjumi dhe kur zgjohemi. Një studim tregoi se për 7 ditë njerëzit konsumuan 200 ml lëng qershie dhe patën një përmirësim të dukshëm të shëndetit dhe gjumit të tyre. Nëse vendosni të pini lëng qershie për të fjetur, është mirë që të pini 2 filxhan në ditë dhe jo më shumë. Një tjetër produkt shumë i mirë për të sjellë gjithashtu cilësinë tuaj të gjumit është edhe përfshirja e kamomilit në dietën tuaj. Kamomili është një nga produktet më të mira ushqyese. Fal elementeve ushqyes të shumtë të çaji përmban, mund të bëhet një zgjedhje shumë e mirë për shëndetin tuaj. Përfshirja e çajit të kamomilit para se të shkoni për të fjetur do ju ndihmojë të ndjeheni më të relaksuar dhe gjithashtu të keni një cikël më të mirë të gjumit. Çaji bëhet duke nxjerrë lulet e bimës në ujë të nxehtë. Përtej traditës, disa kërkime përmirësojnë cilësinë e gjumit. Një studim i 60 të rriturve të moshuar zbuloi se konsumi 400 mg ekstrakt kamomili për 28 ditë të rresht përmirësoi në mënyrë të sigurt cilësinë e gjumit. Një studim tjetër i 80 grave që raportuan gjumë cilësi të dobët zbuloi simptomat fizike të vështirësisë në gjumë që u përmirësuan ndjeshëm pasi konsumuan çaj kamomili çdo ditë për 2 javë. Kamomili ndihmon edhe në lehtësimin e stresit dhe pagjumësisë. Për të bërë kamomil në shtëpi, shtoni 4 lugë të freskëta ose të thata në një gotë me ujë të vluar. E lini 5 minuta para se ta kulloni, dhe kështu do të keni një lëng mjaft të mirë për të përfshirë në dietën tuaj. Edhe valeriana është një tjetër produkt shumë i mirë për shëndetin të përgjithshëm. Valeriana vepron si një agent balancues në sistemin nervor qendror duke qetësuar edhe një gjendje mërzie. Valeriana përdoret si një barë medicinal i njohur për lehtësimin e pagjumësisë, në veçanti duket se përmirëson cilësinë e gjumit te gratë në menopauzë. Dhe megjithse një numër i madh kërkimesh tregojnë se valeriana funksionojnë, studimet tregojnë se përfshirja e çajit të valerianës në dietën tuaj të paktën gjysmore para gjumit do ju ndihmojë në një gjumë më të rehatshëm. Çaji mentes. Mentet ose nenexhiku janë një nga barishtet më të famshme në botë. Kultivohen kudo dhe përdoren për të shijuar pothuajse çdo gjë. Përmbajnë vitaminën A, C, B12, B3 dhe acid folik, magnez dhe hekur, kalcium dhe mangan. Çaji mentes përdoret si një ilaç tradicional për përgjumjen, por gjithashtu është treguar se ka veti antivirale, antimikrobike dhe madje antiinflamatore. Qumshti nxehtë. Mund të duket si ilaç i gjysës, por ka shumë ekspertë që rekomandojnë qumshtin e ngrohtë për një gjumë të qetë dhe të lehtë. Kjo është për shkak se qumshti përmban tripofan. Sipas Sleep Foundation, qumshti i ngrohtë do të jetë gjithashtu një zgjidhje shumë e mirë për cilësinë tuaj të gjumit. Tripofani rrit natyrshëm serotoninën, një neurotransmetues i njohur për gëzimin dhe mirëqenien. E thënë thjesht, tripofani rrit nivelin e serotoninës, gjë që rrit nivelin e melatoninës. Melatonina arrit cilësinë e gjumit dhe lufton çrregullime të ndryshme, duke përmirësuar gjithashtu edhe cilësinë e gjumit.
Ka shumë të ngjarë që këto veti të dobishme të qumshtit të ngrohtë të mos lidhen me disa nga vaktet tuaja, por është mirë që qumshti i ngrohtë i përzier me një lugë mjaltë të konsumohet në mbrëmje në mënyrë që të keni një gjumë më cilësor dhe mbi gjithashtu të keni një lehtësim të mirë gjatë ditës në vijim. Të gjithë prej nesh kemi kaluar shumë ose disa net pa gjumë, të shqetësuar për orët që kalojnë ngadalë, qetësinë vrastare dhe madje mendjen bredharake që nuk di të ndalet. Pagjumësia është e keqe dhe udhëhiqet nga depresioni, stresi dhe ankthi. Sipas ekspertëve të Brightside, pagjumësia mund të shkaktohet edhe nga disa medikamente, sidomos ato kundër dhimbjeve, ilaçet e zemrës dhe tensionit të gjakut. Këto ilaçe nxisin nevojën për të urinuar dhe nxisin ankthin. Recetat bimore kundër pagjumësisë janë të shumta, por duhet të zgjidhni ato të cilat funksionojnë. Në këtë video do t'ju tregojmë një recetë ideale kundër pagjumësisë që funksionon vërtet sipas Brightside. Çaji i bananes mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë kundër pagjumësisë. Kjo recetë organike bën mrekulli për gjumin. Bananet, veçanërisht lëkura e saj, është e pasur me kalium dhe magnez. Ky i fundit shmang çrregullimet e gjumit dhe relakson muskujt. Magnezi është një mineral nga më të mirë dhe qetësues të mendjes. Çaji përgatitet në vetëm 10 minuta dhe mund të pihet çdo mbrëmje përpara gjumit. Përbërësit e çajit të bananes janë: një banane, një çajnik, një maj luge me kanellë. Përgatitja e çajit bëhet në këtë mënyrë. Prisni bishtat dhe majën e bananes e vendosni me gjithë lëkurën në ujin e vluar. E lini të zjejë për 10 minuta. Përdorni një kulluese dhe hidhni çajin në një filxhan. Nëse dëshironi, mund të shtoni kanellë dhe të pini 1 orë përpara gjumit. Nëse shqetësoheni për shijen, nuk ka arsye, sepse ky çaj i ngrohtë është i shijshëm dhe ka efekte qetësuese. Gjithashtu, mund të përdorni edhe produkte të ndryshme, por nëse merrni pilula, gjithmonë duhet t'i merrni ato në mbikëqyrje në një mjeku, pasi mund të krijojnë varësi. Ilaçet e gjumit me të vërtetë që ofrojnë edhe një shpejtësi më të mirë për t'u qetësuar dhe për t'u zënë gjumi. Pavarësisht se me të marrë këtë ilaç gjumi mund të duket i garantuar, duhet të dini se pilulat që merrni në farmaci mund të shkaktojnë varësi, trullosje dhe të dëmtojnë në sistemin qendror nervor. Nëse nuk mjaftojnë këto, ilaçet e gjumit pilul mund të shkaktojnë konstipacion, marramendje, vështirësi në përqendrim, probleme me kujtesën, dhimbje stomaku, dobësi. Prandaj, sipas ekspertëve, mënyra më e mirë në këto raste është që ta zgjidhni atë në mënyrë natyrale, duke ndihmuar kështu në një gjumë më cilësor. Çaji i kamomilit është një nga produktet më të mira që shumica e personave duhet ta përdorin për një gjumë më të mirë. Për vite me radhë, kamomili është konsideruar gjithërsisht si një qetësues dhe induktues i gjumit. Kamomili ka vetime të mira të cilat ndihmojnë për të fjetur më mirë gjatë natës. Përzieni 2 deri në 3 lugë çaj kamomili të thatë në një gotë me ujë të nxehtë. E lini të qëndrojë për 3 deri në 5 minuta. E kulloni dhe shtoni një lugë çaji me mjaltë. Ju gjithashtu mund të shtoni pak plur kanele dhe pijeni këtë çaj ndërsa është ende i ngrohtë 1 orë përpara se të shkoni në shtrat. E bëni këtë çdo mbrëmje. Gjithashtu, edhe valeriana është një bimë shumë e mirë, por mund të përdorni edhe vajin e livandos. Era aromatike e vajit të livandos ka efekte qetësuese në trupin tuaj që ju ndihmon të flini më mirë. Në fakt, aroma e këndshme e vajit të livandos ka efekte shumë të mira për sistemin nervor. Kjo madje redukton tensionin dhe ankthin dhe ndihmon në krijimin e atmosferave relaksuese që nxisin një gjumë të shëndetshëm. Vendosni 1 ose 2 pika vaj esencial të livandos në një shami dhe vendoseni pranë jastëkut tuaj gjatë gjumit. Përndryshe, shtoni disa pika të vajit të livandos në një vask të mbushur me ujë të ngrohtë. Zhytuni në këtë ujë për 20 minuta. Bëheni këtë të paktën 1 orë përpara se të shkoni në shtrat. Nëse gjendja juaj është e agravuar dhe nuk gjeni dot zgjidhje të duhura, atëherë paraqituni tek mjeku juaj për të marrë një trajtim të specializuar. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë,
të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në për qëllim që të mundësoj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.